zum Chef Jo Kernzagoria. Kernzagoria, Ramirzoria, Cugit në shpinë por si bisha, ju të shua kërni në përplisha. Në përplisha e bregu tuj, në karamfil të të gjuj. Në të të gjuj të vërtëperan, gjallë me dorë do të me nëzan. Kurja be, që nga fushore ose kuka i feje mizore, ka po shkoj ka shaj këta në shpinë me dy robë dhe me dhijë. Ose në kërni kure badi, si marët boti rase, alas kish preja mikun, prandaj shoj drep qelikun, fil për gjysë tanë kjetu e preje. Por i jetë pjaq kjau kish leje, se ta kanë dhe mjetë pjaqitri, edhe deken me tërë.